Shikues të nderuar, ju përshëndes, jemi në ABC News, ky është Newsroom me zhvillimet kryesore të javës. Kjo javë u dominua nga akuzat për Arben Ahmetajn dhe heqja që i bëri parlamenti imunitetit të tij si deputet dhe dorëzimit tek drejtësia. Ahmetaj reagoi duke thënë se nuk është arratisur. Për herë të parë, ndërkohë reagoi edhe kryeministri Rama, i cili paralajmëroi bashkëpunëtorët e tij se nuk do kenë mbështetjen e tij nëse do të abuzojnë me paratë e shqiptarëve. Mes akuzave për përfitime nga inceneratorët u përfshi edhe opozita. Ndjekim Erneta Shevrojan. Mbyllet votimi. 117 vota pro, asnjë kundër, 3 abstenime, kërkesa miratohet. Prisa premte së kësa jave, Arben Ahmeta i takon drejtësis. A i vazhdon të ruaj mandatin e deputetit, por nuk asnjë imunitet politik, dhe prokurorët e gjykata mund të marrin çdo masigurie që vlerësojnë dajti. Ne kemi përpara një raport të paraqitur nga organi akuzës, i cili duhet të ndeshet në gjykat me personin nën hetim, kolegut ton, dhe gjykata që vetmja, është i vetmi organ që duhet t'i japë vendimin final. Deri në atë stat, të gjithë ne, përfshirë të majtë të djathtë dhe cilin do tjetër, që kupton sa do pak në sistemi drejtësisë, duhet t'i njohë prezumimin e pafajësisë. U mbyll një kapitull dhe shpresojmë që të hapet një kapitull i ri për drejtësinë shqiptare, duke çuar përpara drejtësisë të gjithë akuzuarit e tjerë. Me votave pro heqjes së imunitetit ishte edhe ajo e Edi Ramës. Tre abstenimet erdhën nga radhët e opozitës: Vangjel Dule, Agron Duka dhe Fatmir Mediu. Të tre me gjasë të motivuar më shumë nga arsye personale sesa politike. Vet Arben Ahmeta ju drejtua publikut dhe kolegëve me një letër në Facebook ku shprehu pozicionin e tij. Lutem e shpresoj që drejtësia e re që unë kam mbështetur e votuar me të dyja duart të mos deformohet nën presionin e politikës dhe statistikës. S'ka marr pjesë në procedurat e inceneratorëve. Letrat do të dalin e nëse dikush do të kërkojë ti fsheh, do të dalin gjithsesi. Dikush më tha të duan në burg vëlla, miq me thika blu e roz. Kam marr kërcënime, i kam me screenshot e me zë ndoshta. I kërkoj të falur dhe votuesve të mi, po Zoti e di vërtetën që unë do mundohem ditë pas dite që ta nxjerr. Pas votimin në kuvend, avokati Ahmetajt tha se ai ndodhej në Angli, pranë SBS, dhe se do të kthehej kur të kishte lirinë. Ndërkohë Edi Rama shpjegoi votën pro disa orë pas votimit të premten pasdite, ku ai foli për herë të parë për ish-zëvendësuesin e tij. Rama paralajmëroi të vetët se nuk do të kenë kurrë mbështetjen e tij nëse abuzojnë me detyrën. Ua kam thënë shumë troç dhe po i them këtu publikisht para të gjithëve. Unë nuk zgjedh asnjë bashkëpunëtor për të mos e lëshuar. Kur ai lëshon veten jashtë rrugës për bashkët, po bashkëpunëtorin e zgjedh për të mos lëshuar rrugën dhe njerëzit që na kanë zgjedhur të gjithëve ne për t'i udhëhequr në këtë rrugë. Mesazhi i shkoi për te emrit Ahmetajt. Për të gjithë familjen tonë politike, atë që e kam thënë me fjalë të tjera disa herë më parë, po e kam sërthën shumë herë. Hysh ditën e parë të hyrjes në këtë godinë, në të gjitha mbledhjet, e takimet e të gjitha nivellet qeverisjes, se kush e ngatron rrugën e përbashkët. Me një rrugë ku bën dy punë, edhe për shtetin, edhe për xhepin, merr një përgjegjësi që nuk e ndan dot, as me mua, as me ne, po duhet ta mbaj vetë, qoftë kur del para pasqyrës, qoftë kur shë lart nga Zoti, apo qoftë kur i bie gjendet para derës së drejtësisë. Rama theksoi se as ai dhe as Partia Socialiste nuk mund të mbajnë mbi shpinë askënd që mund të përfitojë nga pushteti, që i është dhënë nga populli. Nuk kam qenë, nuk jam dhe nuk do të jem kur gati të mbaj në shpinë bashkë me Partinë Socialiste askënd, që e kujton gabimisht shpinën e madhe të familjes sonë politike, ku rrizin e një kali që mund ta kaleroj për të shihur për vete në lëmin e pushtetit të marrë nga popull. Kryeministri sqaroi se parlamenti votoi për të autorizuar arrestimin e Arben Ahmetajt, pasi prokuroria u vuri përpara dosjen e një pune voluminoze hetimore. Në mos e provos fajsinë e deputetit, çka mund dhe dha thot vetëm gjykata, ajo dosje krijon përshtypjen se ka dyshime të mjaftueshme për të mos e ndaluar autorizimin e kërkuar nga SPAK-u
Për kudën? Për fundimi një zyrtarit e lartë në rjetën hetimore të SPAK, si pas kryeministrit, ishte një tjetër test për të ndier krenar për realizimin dhe zbatimin e reformës në drejtësi e votuar në 2016-ën. Dosja inceneratorve me gjitha të duket se ka trazuar edhe emocionet e opozitarve me dyshime se dikush nga ta edhe mund të ketë përfituar. Deputeti Partisë Demokratike Sajmir Korreshi në një intervistë në ABC News komentoi dosjen e SPAK për Ahmetaj, por ai mbajti një qëndrim ndryshe dhënë të enjte në televizionin Report TV, ku ai tha se ka edhe emra nga radhët e PD-s të përfshirë në këtë çështje. Me të thënë drejtën, sikur më ras fyti çka po të gjinë kot nëse ta them, po ka një larg e larg, po jo përfshirje, po ka diçka edhe nga, po është e shpejtë do ta them sepse nuk kam zbuluar dhe studio gjithë materialin. Emra të djath, ujo. Ja, po nuk e emra. Unë nuk i di. Azgani nëse i di. Jo, zoti Koreshi tha ka, zoti Koreshi duhet i thotë emrat ne. Kemi. Jo, po është sekret hetimor, ndoshta nuk i lejohet. Azgan, ti e di që po të mos kishe pjesë, mos kishe firmosur për sekret hetimor atë dosje, ta dihet mi që realisht ata që thash për gjithë ato proces do t'i lënkoja një për një. Një ditë më pas në ABC News, Koreshi shprehu një qëndrim më të zbutur duke thënë se nuk e ka studiuar dosjen voluminoze prej 320 faqesh dhe nëse do të ketë emra nga e djatha të përfshirë në këto hetime, ai do të votonte njësoj siç ka bërë në rastin e Ahmetajt. Në sa kam lexuar ndoshta që cila është një voluminoze prej 320 faqe dhe nuk kam arritur ta përmbyll, deri tani nuk kam konstatuar asnjë ta quajmë koleg apo ish koleg të djathtë deri në këtë moment. Ndaj që duhet ta sqaroj edhe një herë, ka qenë ajo që kam lexuar unë por nëpërmjet portaleve ndryshme gjatë gjithë seancës dhe jo nga dosja hetimore, për të qenë sinqert. Mund të ketë dyshimet e arsyeshme se ku ka zë së shpagjë, i ka konfirmuar edhe doktori gjatë një konference të premten, kur ai tha se ka qenë një kohë që në PD-në e Bashës, dhe ndriti nuk lejohet të denoncojë djegësit. Ka qenë një periudhë që Partia Demokratike nuk pranon të denoncojë, djegësat. Dhe unë, për koincidencë, një familjar im i merrej, është specialist mjedisi dhe merrej shumë me këtë punë. Dhe nuk, do më thënë, nuk i pranoshin të bënte deklarata nga partia. Prokuroria e posaçme ndërkohë kërkon arrestimin e ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj pasi e akuzon për 3 vepra penale, korrupsion pasiv të kryer në 6 raste, pastrim parash dhe fshehjen e pasurisë. Ahmetaj është marrë në hetim në lidhje me ndërtimin dhe dhënien me koncension të inceneratorit të Elbasanit, ndërsa avokatët mbrojtës të ish zyrtarit të lartë kundërshtuan në këshillin e mandateve heqjen e imunitetit për Ahmetajn. Ndjekim materialin e përgatitur nga gazetarja Xhensila Kodra. Prokuroria e posaçme kërkon arrestimin e ish-ministrit të financave një herazi edhe ish-zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj, si dhe kontrollin e banesës së tij. SPA ka nisur hetimet për Ahmetajn prej shtatorit të kaluar në lidhje me ndërtimin dhe dhënien me koncension të inceneratorit të Elbasanit. Ish zyrtari i lartë akuzohet për 3 vepra penale, ato të korrupsionit që sipas SPAK është kryer në 6 raste, pastrimit të parave dhe fshehjes së pasurisë. Më 22 qershor ish zëvendës kryeministri u paraqit në SPAK ku dëshmoi për rreth 6 orë. Më herët njerëzve të afërm të ish ministrit të financave ju sekuestruan 2 vila me dyshimet se zotërohen në mënyrë indirekte prej tij dhe nuk justifikohen me burimin e të ardhurave. Njëra prej tyre ndodhet në bregdetin e Hamallajt dhe tjetra në Palas. Ndërkohë që në këshillin e mandateve, avokatët e ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj, Ardian Visha dhe Henrik Ligori, në mbledhjen që u zhvillua me dyert të mbyllura, mohuan që dy vilat e sekuestruara u përfituan nga lidhjet e Ahmetajt me biznesmenët e inceneratorve. Avokatët argumentuan se kërkesa e prokurorisë posaçme nuk ka asnjë shkak të ligjshëm. Sipas tyre, SPA ka hetuar jetën private dhe jo ato penale të Ahmetajt. Të favorizuar edhe nga pozita e tij politike vulnerabël, hetuesit i rikthehen një metode të vjetër hetimi. Nuk synohen faktet penale, po fillojnë dhe hetojnë personin.
Provat që shoqërojnë kërkesën demonstrojnë qartë se hetuesit kanë kaluar në sit të gjithë jetën private dhe financiare të ish-ministrit. Avokatët i kujtuan deputetëve në Këshillin e Mandateve çështjen Tahiri, që u hetua për vepra më të rënda se Ahmetaj, e në përfundim u dënua për shpërtërim detyre. Kërkesa që ju po shqyrtoni nuk duhet të miratohet edhe për shkak të një precedenti të vendosur nga kuvendi, në të ashtu quajtërën çështja Tahiri. Ai jetoi për fakte penale shumë të rënda se ato që i kontestohen deputetit Ahmetaj, trafikimi narkotikve në bashkëpunim, në formën e grupit të strukturuar kriminal, e megjithatë ai nuk vendos në kushtet e arrestit në paraburgim. Të gjithë jeni dëshmitar të rënjes së akuzave të ngritura me aq bujë ndaj tij. I mbeti vetëm akuza e pashmangshme, e shpërdorimit të detyrës, barka e shpëtimit ku hovin të gjithë prokurorët për të shpëtuar nderin. Në rastin e akuzave të pamatur ndaj funksionarëve publik. Avokatët thanë se Arben Ahmetaj ndodhet jashtë vendit për arsye të ngushtme familjare dhe se u largua pa pasur asnjë dieni se prokuroria do të paraqiste kërkesën e saj para kuvendit. Sipas tyre, Ahmetaj nuk i është fshehur drejtësisë, pasi më herët pranoi të jap shpjegime para prokurorëve të posaçëm. Me kërkesë të prokurorisë posaçme u arrestua ish-kryetari i bashkisë së Fusharsit, Fran Tuçi, me akuzën e shpërdorimit të detyrës. Ai u la në masën e sigurisë arrest në burg nga gjykata. Pjesë e dosjes është edhe Ndoc Marku, ish administratori njësisë administrative i Ball, që akuzohet për shpërdorim detyre dhe shkatërim prone. Për të gjykata caktoi arrest në shtëpi, ndërsa për fadromistin që kreu punimet në këtë rrugë, Durim Mark Gjekaj, gjykata caktoi masën e sigurisë detyrim paraqitje në mungesë, nën akuzë për veprën penale shkatërimi pronës. Gjatë seancës gjyqësore, ish kryetari i bashkisë të Fusharsit mohoi akuzat dhe pretendoi se banorët i kërkuan leje për ndërtimin e një rruge për të shkurtuar distancën prej banesave të tyre. Ish kryebashkiaku sipas pak në kundërshtim me ligjin ka lejuar hapjen e një segmenti të ri rrugor rreth 1.8 km dhe i gjerësi rreth 5 m, i cili ka cënuar një sipërfaqe të konsiderueshme të fondit pyjor në pronësi të kësaj bashkie, si dhe ka dëmtuar terrenin që i përket këtij fondi pyjor. Dëmi i përllogaritur nga IKMT Shkodër sipas hetuesve ka vlerën rreth 2 milion euro, i cili përfshin dëmtimin e terrenit, si dhe shpyllëzimin e sipërfaqes së regjistruar pran ASHK-s në pronësi të bashkisë të Fusharsit. Lulzimaja, vëllaja Sharmajës që u dhunua barbarisht bashkë me kushëririn Bilbili nga antar të fisit Raja në një lokal në Thuman, mori mesazhe e kërcënuese në Facebook të hënën e 10 korrikut. Sipas kallëzimit të tij, personi ende i pa identifikuar i ka përmendur plumbat dhe drurin 43 vjeçarit dhe se ai do ta shihte se çfarë do t'i bënte kur ta takonte nga afër. Lulzimaja ka deklaruar se mesazhe të ngjashme ka marrë edhe në rrjetin e tij social TikTok, edhe para dhunës barbare të gjashkorrikut, nda jashare e Bilbil Majës, por që në ato kohë nuk u ka kushtuar rëndësi. Për dhunën barbare u arrestuan 4 persona dhe 6 të tjerë u shpallën në kërkim, mes të cilve Ramazan Raja, djali ish deputetit socialist Rahman Raja, që dha dorëheqjen nga mandati me një her pas kësaj ngjarje, si dhe 3 vëllezërit e ti, Gjelal Flamur dhe Përparim Raja. Shkak i dhunës nga pjestar të këti fisi, ku Flamur Raja kërcënoj edhe me armë, u bën denoncimet e banorve të Borizanës dhe të kushërinve Maja se shpërthimet në gurorin e Përparim Rajës, po u shkatëron të banesat atyre. Gjykata e Tiranës caktoi arrest në burg për Walter Bamin, të arrestuarin e vetëm që dyshohet si i përfshirë në atentatin ndaj Gentia Mbetjas në Larushk, ku humbi jetën kunati i tij Ramazan Sino dhe ju plagosën 2 djemtë mitur. Bami ka mohuar përfshirje në atentat duke deklaruar se në orarin që ka ndodhur ngjarja, ai ndodhi në shtëpi me familjen e tij. Ndërsa në përfundim të seancës, edhe avokati i tij mbrojtës tha se vendimi i gjykatës është i padrejtë dhe se prokuroria nuk ka prova që klienti i tij të implikohet në ngjarje. Ai sqaroi se Bami zotëron një armë sportive me leje. Për të gjetur armën me urdhër të prokurorisë, policia ushtroi kontroll në banesën e Bamit, por sërish pa rezultat. Fillimisht Walter Bami u shoqërua në polici 4 orë pas atentatit në Larushk të Krujës dhe pasi u nënshtrua një ekspertimi kimiku la i lirë, por sipas prokurorisë pas daljes së përgjigjes rezultoi se në dorën e majtë të tij u konstatua gjurmë baruti dhe kjo detyroi organin e akuzës të nxjerrë urdhër ndalimi për të.
Zyrtarisht në Valter Bamit rëndon akuza e mbajtjes pa leje, por hetuesit kanë dyshime të forta që ai të jetë një nga autorët e ngjarjes. Apeli i gjykatës së posaçme la të pandryshuar masën e sigurisë arrest në burg për ish-kryebashkiakun e Kuksit Safet Gjicin, i cili kërkoi mas më të butë sigurie. Apeli rrëzoi edhe kërkesën e Alma Kaçit, vajza që filmoi Gjicin duke kryer marrëdhënie intime në zyrë duke e lënë atë në arrest shtëpie. Safet Gjici ankimoi masën e arrestit me burg nëpërmjet avokatit të tij, me argumentin se tenderi që flitet në video nuk është pallur asnjëherë nga bashkia e Kuksit, dhe se klienti i tij nuk ka kryer asnjë shkelje të ligjit. Safet Gjici u arrestua më 24 qershor me akuzën e korrupsionit pasiv, ndërsa pretendoi se nuk ka shkelur ligjin, por ra prej një kurthi të ngritur nga ata që nuk e duan. Pas arrestimit të tij në lidhje me videoskandalin ku ai shihet teksa kryen marrëdhënie seksuale me një vajzë në ambientet e zyrës së bashkisë, spak po kryen hetime për të parë nëse ka persona të tjerë që e kanë ndihmuar Alma Kaçin për të realizuar videon. Fredi Beleri do të vijoj të hetuhet me mas sigurie arrest në burg. Apeli gjykatës së posaçme vendosi të lërë në qeli kryebashkiakun e zgjedhur të Himarës. Në këtë mënyrë Beleri i rrëzohet kërkesa për të disatën herë, ku ka kërkuar mas më të butë sigurie. Fredi Beleri po hetohet nga spak për korrupsion aktiv në zgjedhje e kryer në bashkëpunim. Ai u arrestua dy ditë para zgjedhjeve të 14 majit së bashku me shoqëruesin e tij, Pandeli Kokaveshi. Beleri akuzohet për blerje votash, ku kishte paguar 40.000 lekë për sigurimin e 8 votave në favor të tij. Një tragjedi ndodhi në Vilbashtov, ku tre persona humbën jetën pasi u mbytën në det. Viktimë mbeti Elvis Halilaj dhe dy djemt e tij të mitur banues në Tiranë. I pari që rrezikoi mbytjen ishte fëmia i vogël, në ndim të cilit shkuan dy pjestarët e tjerë të familjes, babai dhe djali i madh, të cilët fatkeqësisht nuk mundën të dalin dot më në breg. Për ngjarjen u arrestua administratori i plazhit ku ndodhi ngjarja, por ai u lirua pak ditë më vonë dhe u la në arrest shtëpie. Edila e nëndë Korikut në plazhin e Vilbashtovës u kthye në një tragjedi të madhe për familjen Halilaj nga Tirana. Babai dhe dy djemtë mitur u dhëtuan nga Tirana për të kaluar ditën e fundit të javës në bregdet, por nuk u kthyen më në shtëpi. Ata humbën jetën në tentativë për të shpëtuar njëri tjetrin nga mbytja në det. I pari që u mbyt nga dallgët ishte djali 13 vjeçar. Në ndihmë të tij për ta shpëtuar, u nis vëllai 15 vjeçar e më pas babai tyre Elvis Halilaj, 50 vjeç. Deti i trazuar dhe dallgët e forta i spostuan larg në det. Tentativat për t'u ardhur në ndihmë njëri tjetrit dështuan dhe të treju dorëzuan detit. Pushuesit që ju erdhën të parët në ndihmë u shprehën të shokuar nga jo se çfarë pan. Thonë se u përpoqën t'i mbanin në jetë, por ishte e pamundur. Një moment pam që një person me kajake po bërtiste edhe po tentonte të dilte. Disa në ne pam që shkon të gjë dhe u futum. A ju afruar, ne u futum, pam që kishte njerës të shtrirë aty, tre veta. I kapëm, i nëzorëm këtu në breg, edhe kush mundi, filloj edhe u bëri masaj, duke dhe ndim në parë nga neve. Si pas dëshmitarve, fëmijët në fillim kishin shenja jete. Ne nuk po e kuptonin të shpongjante kur po vinin. Menduam në ratë parë se mos ishte një, po kur thani janë dy, janë tre, mbetëm të shokuar. Dy djemët e vegjël, shpresuam që fillim, sepse po i reagonin mesajët që po i bënin vetë pushusit, kurse i ati që në fillim doli i pashpres në audu. Nuk isha vetëm unë, ishin shumë njerëz, ishte edhe një infermiere, kishe shumë njerëz, ishte shumë njerëz që edhe u mundun gjithë, do me thonë, ato që dinin, mundum të jam maksimumin ton. Ngjarja me tre viktima ndoshta mund të ishte shmangur nëse në bregdet do të kishte vrojtues. Jo vetëm roje, po dhe një vi kufizuese duhet jetë për këdo që hynë në det, deri ku është e lejushme të përdoret nga ne pushusit. Për ngjarjen, një ditë pas tragjedis, policia vendosi në pranë nga administratorin e plazhit. Në gjykat, Pëllumbnika deklaroi se babai dhe dy djemt nuk kishin humbur jetën në zonën që e kishte marrë me qira. Familja Halilaj nuk qëndronte në plazhin që menaxhoi unë, ata ishin vendosur në hapësirën publike.
Bovat nuk i vendosim ne, por i cakton bashkia. Unë ndëryra për t'indimuar sepse nuk po futej asnjë për t'ju dhënë ndihmë. U futa me kajak, por u fundosa edhe pse bëra maksimumin. E pata të pamundur t'i shpëtoja i vetëm, po edhe 10 vrojtues të ishin nuk do të bënin dot gjë. Pavarësisht akuzave për vrasje nga pakujdesia dhe shpërdorim detyre, gjykata vendosi ta lënë arrest shtëpie administratorin deri në përfundim të hetimeve. Përleshjet në kuvend shënjuan javën në Kosovë së bashku me audio përgjimet në të cilat dëgjohej kryetarja e grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila, e cila koordinon me listën serbe dhe ju ankohet për politikanët e luftës dhe listat e veteranëve të UÇK-s. Ndërkohë, Departamenti Amerikan i Thesarit shpalli non grata kreon e shërbimeve sekrete serbe Aleksandr Vulin, të cilin e konsideron përgjegjës për akte korruptive dhe destabilizuese që kanë mundësuar gjithashtu aktivitete keqdashëse të Rusisë në rajon. Me detajet në një Linda Karadaku. Zhvillimet e fundit në Kosovë dhe skandalet e qeverisë të udhëhequr nga Albin Kurti zemruan partitë opozitare në kuvend. Në seancën parlamentare të sejntes, pati përplasje të ashpra fizike mes opozitës, Albin Kurtit e disa ministrave të qeverisë. Kjo pasi deputetët refuzuan të dëgjonin fjalimin e kreut të qeverisë të Kosovës. Pasi vetëm një ditë më parë, shefja e grupit parlamentar të partisë në pushtet u dëgjua në përgjime duke biseduar me deputet të listës serbe për veteranët e UÇK-s. Në shenjë pakënaqësie, deputetja e PDK Ganimete Musliu vendosi një letër ku Albin Kurti dukej me hundë të zgjatur, simbolike gënjeshtarit. PDK po ashtu vendos parullën zdravo, pran fotos së Kurtit. Mbrojtja e afërt e kryeministrit ndërhyri për të ndaluar përleshjet. Albin Kurti, i cili sako ishte në opozit, hodhi dhe bomba tymuese në kuvend, duke që sot takoi karmën. Final, e ne nuk e kemi kundërshtuar edhe denoncuar. Ju lutem policia brenda kuvendit. Publikimet e bisedave midis shefes së grupit parlamentar të vetëvendosjes, Mimoza Kusari Lila, me deputetin e listës serbe Zlavko Simic, ngritën tensionet në Kosovë. Në tre pjesët e publikuara të përgjimeve, flitet për disa takime dhe koordinime që deputetja e partisë në pushtet ka bërë në emër të qeverisë të Kosovës me listën serbe dhe kriminalin e sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Milan Radojčić. Jo vërtet mendoj, po këto janë fakte argumentet vazhdushme që janë për cil, fushat pas fushate. Ndërkohë, Departamenti Amerikan i Thesarit sankcionoi drejtorin e Agjencisë për Siguri dhe Informacion të Serbisë, Aleksandr Vulin. Në deklarat thuhet se Vulin është vendosur në listën e zezë, pasi është përfshirë në afera korruptive për të shtyrë përpara agendat e tij politike dhe interesat e tij personale në kurisë të paqes dhe stabilitetit në Ballkanin Perëndimor. Presidenti Vučić, pas vendimit të Washingtonit, la të nënkuptohet se nuk do të shkarkoj Vulin, nga posti i tij pa kryer më parë një hetim, ndërsa ironizoi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke thënë se ai ka vërë që kokaina nuk është gjetur në zyrën e drejtorit të Agjencisë për Siguri dhe Informacion, por në shtëpinë e bardhë. Unë nuk e vura re që kokaina u gjetë në zyrën e Vulinit, por në shtëpinë e bardhë, megjithatë mendoj se është jashtëzakonisht e rëndësishme që të kryhet një hetim. Ndaj Aleksandr Vulin nuk janë vendosur sankcione për ndonjë krim apo akt korrupsioni, ndaj tij janë vendosur sankcione për shkak të qëndrimit të tij ndaj Federatës Ruse. Presidenti malazez Jakov Milatović vizitoi Beogradin, ku u takua me presidentin serb Aleksandr Vučić, me të cilin diskutuan për rivitalizimin e marrëdhënieve ekonomike mes dy vendeve. Malizi dhe Serbia kanë qëndrime të ndryshme për çështje të caktuara, ndërto edhe Kosovën, deklaroi në Beograd Milatović. Ai tha se Malizia ka njohur pavarësinë e Kosovës në vitin 2008 dhe mbështet dialogun mes Prishtinës dhe Beogradit. Bosnjë-Hercegovina ndodhet në krizë politike, të shkaktuar nga veprimet anti-Dayton të Milorad Dodik,
Dodik deklaroi në fund të kësa jave pas takimit me delegacionin e Bashkimit Europian se janë pajtuar të paraqesin një propozim për shtensionim politik në vend deri të hënën. Në Macedoninë e Veriut, propozimi për ndryshime kushtetuese është dorëzuar në qeveri, ku pasi të shqyrtohet në njërën nga seancat e ardhshme, por jo më vonë se fundi këtij muaji do të dorëzohet në kuvend, konfirmoi kryeministri Macedonas Kovacevski. Bulgaria ka rideklaruar se ky mbetet kusht për ecën përpara të këtij vendi drejt integrimit evropian. Ishte gjithçka e përgatitur për Newsroom këtë javë në ABC. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë, miropafshim.